Mes lotëve dhe emocioneve, banorët e qytetit japonez Nagasaki përkujtuan 67 vjetorin e sulmit të dytë atomik në botë, pas atij në Hiroshima. Kjo bombë shënoi kapitullimin e Japonisë si dhe fundin e luftës së dytë botërore. Më shumë se 150.000 njerëz vdiqën nga ky shpërthim, edhe mijëra të tjerë u sëmurën vitet e mëvonshme nga rrezatimi që kishte helmuar vendin. Një zile e fortë ra në orën 11:02 minuta me orën lokale, koha e sakt kur bomba ra ditën e 9 gushtit 1945. Me njërë pas kësaj, një tuf pëllumba shulëshuan për të simbolizuar shpresën për pashe. Kryetari i këti qyteti Tomihisa Taue edhe njëheri bëri thirrje Japonisë të lirohet nga frika bërthamore e përfshirë frikën ndaj aksidenteve të fuqisë bërthamore. Taue foli gjatë ceremonisë në kujtim të 74.000 viktimave para parku të paqes në Nagasaki. Kreu i qytetit japonez u zotua për mbështetjen e njerëzve, jetaj të cilëve u prek nga ngjarjet e vitit të fundit në Fukushima. Ai gjithashtu i bëri thirrje qeverisë së vendit që të krijojë politika të reja për energji në mënyrë që të ndërtohet një shoqëri e lirë nga frika ndaj radioaktivitetit. I pranishëm në këtë ceremoni solemne ishte edhe kryeministri i vendit Yoshiko Noda, i cili nëpërmjet një apeli kërkoi zhdukje në armëve bërthamore.